Bujë të madhe në vend dhe jo vetëm bëri blerja dronëve Bayraktar nga Turqia 2 muaj më parë. Mirëpo tash tutje furnizimi me armë që vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të bëhet në mënyrë sekrete. Kjo arrit përmes marrëveshjes së nënshkruar nga Kurti Hovenier mbi masat e sigurisë me qëllim të mbrojtjes së informacionit, që po cilësohet si një nga më të rëndësishmet për Ministrinë e Mbrojtjes. Jo vetëm shkëmbim të informatave, por edhe blerje të ndryshme të sistemeve të ndryshme të armatimit, ku ka të dhëna konfidenciale që mund të i ketë një shtet. Pra është kruciale që mund të mundësojnë vazhdimin e bashkëpunimit dhe rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve, u shpreh Ejup Maqedonci, Ministri i Mbrojtjes. Ndonse sasia dhe dislokimi i sistemeve të ndryshme të armatimit nuk do të dihet sipas ekspertëve të sigurisë, lloji i tyre do të jetë publik. Se çfarë armatimi do të futet në shërbim ushtria Kosovës është çështje transparente, do të dihen. E rëndësishme është sasia, blerja apo dislokimi i tyre, do të ketë sigurinë e tyre. Disa të dhëna tekniko-taktike, ka pjesë të caktuar që duhet të mbahen sekrete, mirëpo sa i përket llojit të jetë transparent, tha Fadil Kajtasi, njohës i sigurisë.